en zone, pas success. T'as chaud les textes, t'as topsi. Isët para këtë janë e mini, vjen në ndi, murim statopsi, futën në zonë, qojmë statopsi, avancon para goditja, pret odaj, më pas vjen gjuajtja dhe 3-1, shënën këtë janë e mini. Një gollë në diri të faktën për unë vjenën, mirë po nuk i dhije dhiri në fund. Jep shpres skuadrës një këpëqire këtë janë e mini. Shojmë edhe njërë tjetër momentin e gollit nga gjysma fushës e mori topin. Urim sta topsi. Brojtja e Liris e neglizhoj rëziku në fund hodaj pret mirë po këndë janë i mini shënën në topin e këtyër. 1-3 rezultati pas kësaj goditje.